mund të përdorët, si që kanë dodhër, pas e me shkarkuar, nuk me lanë të krye mandatin, ose e kunder ta, pra të përdorët nga opozita, duke thënë se kur t'i la mandatin? Do me thënë, të gjithë jemi koshjenë se në qëfar situate jemi dhe në qëfar tereni politikë jemi duke jetuar, qëfar situate është, të gjithë e dim se ftesa ka ardhur nga kryeministri drejtuar subjekteve politika opozitare. Në vetë faktin që ka arë dhe kërë subjekt dhe kërë temit, diskutimit kanë qenë zgjedhjet kur dhe të caktuat data zgjedhjet, nëse e mërni edhe deklaratën edhe të kryeministit Kurti, edhe të kryetarit Krasniqi, gjithë fjalimi tyre para medjave dominohet nga data zgjedhjeve, jo vetëm nga orientimi i pyetjeve nga gazetarët, mirë po edhe nga dëshira atyre, sepse shihet se ka interesim, edhe Levizja Vetëvendosje, edhe Partia Demokratike e Kosovës. Pse ka interesim Vetëvendosje dhe Kurti? Unë mendoj, Levizja Vetëvendosje dhe Kryeministri Albin Kurti ka interes të jashtëzakonshëm të shkojë në zgjedhje për shkak se është interesuar që të sekuencoj implementimin e marrëveshjes së Brukselit përkatësisht të Ohrit. Ai bëri disa hapa duke u treguar bashkëpunues me bashkësi ndërkombëtare, duke i dhënë tokën në manastirit të Shonit, mirë po tash është përballë një sfide tjetër, dërgimin e draftit të asociacionit në kushtetuese, dhe kjo do t'i kushtonte... Dhe ju po thoni se po i ik? Nuk mendoj se po i ik, o në besoj që, shiko, është vështirë të japëm gjykime të sakta, mirë po në mendoj sepse me që është viti fundit i qeverisës së Zotit Kurti, atëherë ai ka prognozuar, si pas pikpamjes time, se do të ketë mundësi edhe njëherë të marrë shumicën e votave të elektoratit dhe të në fillim të mandatit të ashëm, si pas projektimeve të ti, duke qenë kryeministër, të shtyjë çështjen e asociacionit për para, gjë që është e pashmangshme kjerë. Ndërkash nga ana e PDK-s, konsideroj se ka një interesim qysh kohë më parë për të ardhur në zgjedhje, sepse duke shkuar në zgjedhje PDK me çdo kush do të jetë pjesë e qeverisë. Qoftë me Vetëvendosjen, që do të ishte për herë të parë, dhe kjo do të thyen të akullin, sepse kemi pasur bashkëpunim ndërmjet të gjitha partive, mirë po nuk kemi pasur asnjëherë bashkëpunim ndërmjet Vetëvendosjes dhe PDK-s. Dhe ky është hapi i parë dhe ky thyen akujt ndërmjet të gjitha subjekteve politike, mos harroni. Pra ju po thoni që potencialisht PDK dhe Vetëvendosje mund të bëjnë